shumë herë ne mendojmë se kur kërkojmë një lutje, ndoshta ne nuk jemi të denjë për të marrë atë që Zoti thot. Nuk besoj se ka një njëri në këtë kish që mund të mendoj se fjala e Zotit, nëse është që ka pranuar që Jezusi është Zotit dhe shpëtimtari i jetës ti, mund të mendoj që fjala e Zotit nuk është e vërtet. Unë dua t'ju them sonte, fjala e Zotit është e vërtet. Nëse Zoti thot në Bibël që në emrin Jezus asgjë e pamundur nuk qëndron e pamundur, por në emrin Jezus bëhet e mundur, ky është një premtim. Është një premtim për çdo që beson Jezusin. Dhe nuk ka rëndësi në çfarë situatë ndodhesh, nuk ka rëndësi fare. Ky varg nuk e merr parasysh as mëkatin tënd, nuk merr parasysh as problemin tënd, nuk merr parasysh as dështimin tënd. Ky varg nuk e merr problem as një lloj shkatërrimi njerëzor, por thot kushdo që beson në Jezus Krishtin dhe thot Jezus bëje të pamundur në jetën time të mundur me besim, fjala e Zotit thot ajo do të ngjas. Po që të ndoll kjo, duhet që Jezusi të jetë qendër. Fjala e Perëndis na tregon tek Mateu gjithashtu që sepse thot Mateu 18 vargu 20, sepse kudo që dy a tre janë bashkë në emrin tim, un jam në mes të tyre. Sonte Jezusi është në mesin ton. Nuk thot un do të jem me ta. Jezusi thot un do të jem në mesin tuaj, në mesin ton. Pse? Sepse Jezusi dhe vendi i tij është gjithmonë në mes. A mund të kem një duar trokitje Zotit fort? Por unë dua t'ju them, miqtë e mi dashur, bi dhe bia, një gjë që është e dhimbshme. Shumë njerëz sot, shumë predikues e largojnë Jezusin nga qendra, duke sjellë në qendër diçka që në fakt për çdo që beson Jezusin është mallkim. Në qendër sjellin ligjin. Dhe me anë të ligjit ata mendojnë se gjërat do të jenë duke u ndryshuar tek jetë, duke e bërë jetën e njerëzve të ndryshme. Por në qoftë se ne lexojmë të Romakët kapitulli 5, duke filluar nga vargu 17, fjala e Zotit është aq e qartë sa unë do të kisha dëshirë ta ndaja me ju sonte. Sepse në qoftë se prej shkeljes së njërit vdekja mbretëroi nëpër njërit, nëpërmjet njërit, akoma më shumë ata që marrin bollëkun e hirit dhe të dhuratës së mbretërojnë në jetë me anë të njërit, Jezu Krishtit. Sikundër pra me anë të shkeljes së njërit erdhi mbi të gjithë njerëzit dënimi, ashtu edhe me anë të drejtësisë së njërit erdhi mbi të gjithë njerëzit drejtësimi i jetës. Sepse ashtu si nëpërmjet mosbindjes së njeriu të vetëm të shumë të u bën mëkatar, ashtu edhe nëpërmjet bindjes së njeriu të vetëm shumë do të bëhen të drejtë. Por ligji hyri në mes. Jo Jezusi. Shikojni se çfarë ndodh kur ligji hyn në mes. Që shkelja të shtohej. Por aty ku mëkati është i shtuar, hiri ka përderdhet akoma më shumë. Që ashtu si mëkati
mbretërojnë nëpërmjet vdekjes, ashtu edhe hiri të mbretëroj me anë të drejtësisë për jetë të përjetshme me anë të Jezus Krishtit Zotit ton. A mund të kem një? Haleluja! Më dëgjoni, unë disa herë në këtë salë, në këtë kishë, kam predikuar dhe kam thënë, ne jemi drejtësia e Perëndis, në fakt, jo se jemi drejtësia e Perëndis, se më pëlqen mu që ta predikoj këtë gjë, në fakt, fjala Zotit thotë, ne jemi drejtësia e Perëndis. Edhe në qose e lexojmë vargun 17 thotë, sepse në qose prej shkeljes së njërit vdekja mbretëron në përmjet njërit, akoma më shumë, ata që marrin bollekun e hirit dhe të dhuratës së drejtësisë do të mbretërojnë. Dëgjoni. Ju lutem. Unë dua që ju të mbani mend sonte këtë fjalë. Vetëm nëpërmjet bollekut të hirit dhe dhuratës së drejtësisë ne do të mbretërojmë në këtë jetë. Më dëgjoni bi dhe bia, vetëm nëpërmjet hirit dhe dhuratës së drejtësisë. Dhe unë dua t'ju them, është shumë rëndësishme për të kuptuar fjalën dhuratë e drejtësisë. Drejtësia na është dhuruar. Perëndia nuk është duke kërkuar që ne me fuqitë tona të jemi njerëz që të bëhemi të drejtë. Perëndia kërkon që ne të pranojmë dhuratën që e drejtësisë që vjen nëpërmjet asaj pune që vetë Jezusi ka bërë, pra me anë në jetë me anë të njerit Jezus Krishtit. Ke dëgjuar besoj që ka njerëz për një krishter nuk është e mirë. Në fakt, nuk është problemi që ata që e predikojnë kujdes nga vetë drejtësia, e predikojnë të fjalë për të mbrojtur njerëzit. Më shumë në një herë njerëzit që e predikojnë të fjalë duan të mbrojnë vetën. Sepse po t'i vesh re këta njerëz të cilët thuan kujdes nga vetë drejtësia, ata vetë duan të vendosin drejtësi. Duan të vendosin drejtësin duke futur në mes të krishterve, jo hirin, por ligjin. Fjala Zotit thot, ligji hyri në mes. Tani më dëgjoni çfarë unë dua të ndaj me ju. Nëse ti je një person i cili beson se Jezus Krishti është Zot, ti nuk mund të lesh në mes, në qendër, ligjin. Sepse ne lexuam më përpara se kush është në mes. Në kryq, Jezusi ishte në mes. Kur gjoni u kthye për të dëgjuar zërin, në mes të shtatë shandanve, ishte Jezusi. Jezusi thot, ku dy a tre vet janë mbledhur në emrin tim, unë jam në mes të tyre. Më dëgjoni, Jezusi është qendra dhe Jezusi duhet të jetë e ta pranojmë gjithmonë në mesin ton. Ai dhe vetëm ai, sepse fjala Perëndis thot, vetëm nëpërmjet Jezusit ne marrim hirin, vetëm nëpërmjet Jezusit ne marrim dhuratën e drejtësisë dhe jo vetëm kaq. Por në përmjet bollekut të hirit dhe dhuratës së drejtësis ne mbretërojmë në këtë jetë. Fjala Perëndis është shumë e rëndësishme. Ne dim se Perëndia
na ka thirrur që të jemi njerëzit e besimit. Njerëzit që nëpërmjet fjalës së Perëndis ne të kërkojmë që ajo e vërtet që Perëndia thot në fjalën e tij të bëhet në jetën tonë. Por asgjë nuk është problem me Zotin. Zoti është I mirë apo jo? Është? Fjala e Perëndis është e vërtetë. Me kë është problem? Me kë? Hm? Unë besoj nuk është problem. Askush që e beson atë. Sepse në qoftë se beson që Perëndia është I mirë dhe beson se fjala e Perëndis është e vërtetë dhe beson se kjo fjalë në emrin e Jezus Krishtit është dhuratë për jetën tënde, asgjë nuk është problem më. Ka shumë njerëz të cilët mundohen që për shkak se mënyra si e predikojnë apo si e kërkojnë Zotin Jezus në kish, duan që ta gjejnë fajin dhe problemin tek njerëzit, tek besimtarët. Edhe duan që duke u kërkuar për, duke u munduar për të gjetur fajin dhe problemin të besimtarët, duan që këta njerëz ta bëjnë qendër të predikimit, qendër të kishës problemin, qendër të kishës mëkatin, është një mëkat tek ti, prandaj. Shiko se ndoshta diçka atje është fshehur dhe ti, se fjala Zotit thot, Zoti është I mirë, por ti nuk e di diçka, dhe çfarë ndodh? Të krishterët nuk marrin mrekullinë e Zotit, sepse e din çfarë? Askush në këtë sallë nuk është I përsosur. Por ne jemi të përsosur vetëm në përmjet Jezus Krishtit. Dhe unë them Jezus në emrin tënd të shenjtë. Unë besoj se unë jam drejtësia jote. Unë besoj Zot se kam dhurat. Kush e man men atë predikimin që kam pas ban një herë që vesha atë veladonin që e kisha shkruetur këtu drejtësi. Kush e man men? Mani men shumë mirë. Çfarë kam thënë në atë predikim, dua ta përsëris. Unë thash kështu, drejtësia është dhuratë. Dhe Perëndia nuk është pronari I një klubi striptizmit. Që të vesh dhe të zhvesh sa herë që ti apo unë bëjmë diçka që nuk është mirë. Më dëgjoni, nëse ti nuk do ta shikosh veten tënde si drejtsinë e Perëndis, nëse ti nuk e shikon si një dhurat, e dini çfarë do të thotë dhurat? Diçka që të është dhënë dhe nuk merret më mbrapsht. Dhurata dhurohet një herë, edhe sikur të kthehet për smrapshit, ajo do të jetë gjithmonë dhurat tek ti. Në këtë mënyrë ne duhet të shikojmë se çfarë ka bërë Jezusi, se çfarë do të thotë të dhurosh, pra të kemi marrë si dhuratë drejtsinë e Perëndis. Ne kemi marrë një dhuratë. Ne nuk jemi njerëz që do të vetë drejtësohemi. Ne nuk jemi ata të cilët me anën e sjelljes tonë të mirë ne do të arrijmë që t'i pëlqejmë Zotit. Jo, ne jemi njerëzit e besimit që nëpërmjet besimit ne do të shpallim se jemi drejtësia e Perëndis në çdo moment të jetës tonë. A mund të kem një duartrokitje Zotit fort? Edhe kur ne jemi në mëkat, ne duhet të shpallim me besim se jemi drejtësia e Perëndis. Zoti Jezus nuk është duke ardhur për të thënë ty që je I smur, më tregosh simptomat e tua që unë të tregoj ty ilaçin e shërimit.
Jezusi është duke thënë, së mundjen tënde, unë e kam marrë në trupin tim, dhe ti e I lirë nga së mundja, nëse e merë dhuratën që unë t'japë, dhuratën e bolekut të hirit, dhe dhuratën e bolekut të drejtësis. Le të shkojmë edhe një herë tek Romakët, të lutem. Sepse në qofë se prej njërit, më falni, në qofë se prej shkeljes së njërit, vdekja mbretëron në përmjet njërit, akoma më shumë ata që marrin bollekun e hirit. Dhe të dhuratës së drejtësisë do të mbretërojnë në jetë. Ne do të mbretërojmë në këtë botë, jo duke qenë sklever të mëkatit. Ne do të mbretërojmë në këtë botë, jo duke qenë sklever të një smundje. Ne do të mbretërojmë në këtë botë, jo duke qenë njerëz që do të përpiqemi për të zbatuar ligjin. Ne do të mbretërojmë në këtë botë duke pranuar bollekun e hirit dhe dhuratën e drejtësisë së Perëndis në jetën e së cilit nga ne. Dhe vetëm këtë gjë në emrin e Krishtit ne do të mbretërojmë. Do të mbretërojmë mbi smundjen, do të mbretërojmë mbi dështimin, do të mbretërojmë mbi fatkeqësinë, do të mbretërojmë mbi mëkatin, do të mbretërojmë mbi çdo lloj sulmit satanik, sepse me besim ne do shpallim se jemi drejtësia e Perëndis dhe unë nuk e kam fituar. Unë nuk kam punuar, unë nuk jam strapacuar për ta patur këtë drejtësi, unë e kam marrë dhuratë në përmjet besimit në Jezus Krishtin. A mund kem një amen?